Disa herë gjatë aktiviteteve tona të shumta kemi organizuar edhe aksione në lagje dhe qytetet përkatëse ku komunitetet janë një shumicë. Këto praktika do t'i vazhdojmë edhe në të ardhmen me projektet konkrete, kështu duke mundësuar edhe kyçjen e tyre në vendimarrje. Në organizatën tonë, numri I grave është në proporcion pozitiv kundrejt atij të burrave, sepse grat janë të angazhuara në një shifër që arrin deri në 80% të stafit. Angazhimi I tyre nuk është vetëm në baza vullnetare, tek organizata jonë ka gratë të cilat mbajnë pozitën e krijut të financave, administratës, komunikimit e logjistikës. Organizata jonë njëhet të partneritet të qëndrueshëm, kundrejt organizatave partnere ndërkombëtare, po ashtu edhe vendore. Ne organizojmë vazhdimisht trajnime në shkollat fillore dhe të mesme, në fushën e edukimit mjedisor, për ngritjen e vedijes rreth ndryshimeve klimatike dhe rëndësinë e aktivizmit mjedisor për të parandaluar këto ndryshime. Duke aplikuar këto module trajnuese, ne sinojmë që nxënësit, që nga moshat e hershme, të jenë të vetëdijshëm për atë se çfarë po ndodh planetit tonë, çfarë mund të bëjnë ata për të zbutur këto ndryshime dhe çfarë hapash duhet të ndërmarrim të gjithë ne për këtë fenomen tashmë të dobishëm. Organizimi I fushatës ta pastrojmë Kosovën 2018, të cilës ju bashkuan 10% e popullsisë të Kosovës, e cila rezultoi në pastrimin e mbi 952 deponive ilegale të mbeturinave në të gjitha komunat e Kosovës, duke përfshirë këtu edhe hapësirat publike, si parqet, pyjet, lumen dhe liqen. Deri në vitin 2020, ne aspirojmë të promovojmë implementimin e qëndrueshëm të të gjitha llojeve të pyjeve, të ndalojmë shpullzimin dhe të rrisim gjeshëm pyllëzimin. Ne këtë vetëse kemi filluar me shndrimin e deponive ilegale të mbeturinave në hapësira të gjithbruara.